jemi së bashku këtu me prokurorën e rrethit të Durrësit, zonjën Anita Jella, me shefin e seksionit për hetimin e krimit ekonomiko-financiar në prokurorinë e rrethit Durrësit, me drejtorin për hetimin ekonomiko-financiar në departamentin e policisë kriminale në drejtorinë e përgjithshme policisë shtetit, zoti Lutfi Minxhozi, për të prezantuar punën e bërë dhe rezultatet e arritura deri më tani. Policia e shtetit, me njëherë pas rënjes së tërmetit, orët e para të mëngjesit të datës 26 nëntor, kaloi në gatishmëri dhe u përfshin operacionet e kërkim shpëtimit, ku në këto operacione u angazhuan 4012 forca policie në qarqet Durrës, Tiranë dhe Lezhë. Gjithashtu, u morën masat më njëhershme për ruajtjen e rendit të sigurisë, ruajtjen e objekteve të dëmtuara apo të braktisura nga banorët, si pasoj e panikut, si dhe u morën në ruajtje objektet që u cilësuan të pabanueshme me qëllim mos lejimin e futjes së banorëve për shkaqe sigurie. Krahas angazhimit dhe veprimeve të kryera në këto operacione dhe masave për ruajtjen e rendit jetës dhe pronës, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit ngriti më njëherë një grup të posaçëm hetimor me specialistë të drejtorisë për hetimin e krimeve ekonomike financiare në departamentin e policisë kriminale, në përbërje të tyre dhe specialistë për hetimin e krimeve ekonomike financiare në drejtoritë vendore të policisë Durrës, Tiranë dhe Lezhë, në drejtimin e njësive të posaçme të ngritura nga prokurorit përkatëse me objekt kryerjen e veprimeve, dokumentimin e palishmërisë dhe mbledhjen e provave në objektet e shkatëruara dhe dëmtuara nga tërmeti, me qëllim vënien para përgjegjësive ligjore të personave. Në këtë kuadër, grupet e punës kanë kryer një sër veprime shetimore dhe procedurale në të gjitha objektet, duke filluar me marrjen dhe kthyerjen e dokumenteve të firmave që kanë ndërtuar objektet, të cilat janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Marrjen dhe kthyerjen e dokumenteve nga bashkitë respektive lidhur me dhënien e lejeve të ndërtimit, projektin, supervizimin, zbatimin, si dhe lejen e shfrytëzimit. Marrjen dhe kthyerjen e dokumenteve në hipotekat respektive. Marrjen dhe kthyerjen e dokumenteve në institucionet e tjera, si dhe në kryerjen e detyrave të tjera që diktojnë situatën për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Në zbatim të këtyre detyrave, grupet hetimore kanë punuar me përkushtim e profesionalizëm, duke grumbulluar çdo provë që do i shërbejë hetimit. Pas një pune intensive dyjavore, në përfundim të fazës parë të punës, në bazë të provave të grumbulluara nga grupi punës, Prokuroria e Rrethit Gjyqësor Durrës gjatë mbrëmjes së djeshme lëshoi 17 urdhra ndalimi, nga të cilat 9 prej tyre janë ekzekutuar dhe vijon puna në terren për gjetjen e personave të tjerë të implikuar. Nga veprimet e para hetimore të kryera, dyshohet se dëmet e këtyre godinave dhe pasojat në jetën e njerëzve kanë ardhur si shkak i kryerjes së ndërtimeve pa respektuar rregullat, normat dhe standardet në fushën e ndërtimit. Për këtë arsye, mbështetur në provat e administruara në këtë procedim penal, është bërë ndalimi i shtetasve si më poshtë. Arben Isaku, 42 vjeç, me detyrë ish drejtori i aluizmit Durrës, i dyshuar si autor i veprës penale shpërdorim detyre. Klajdi Lame, 32 vjeç, në cilësinë e inspektorit inspektoriatit ndërtimor urbanistik Durrës, në objektin pallat gjashtëkatësh i cili ndodhet në lagjin numër 6, rruga Shoqëria Bashkimi, ku humbën jetën dy shtetase, i dyshuar si autor i veprës penale shpërdorimi detyrës. Albrend Qetka, 35 vjeç, në cilësinë e specialistit të verifikimit në terren pranë aluizmit Durrës, në objektin pallat gjashtëkatësh i cili ndodhet në lagjin numër 6, ku humbën jetën dy shtetase, i dyshuar si autor i veprës penale shpërdorimi detyrës. Kujtim Hasa, 53 vjeç, në cilësinë e shefit të shërbimeve të shtëpisë së pushimit të Ministrisë Brendshme, i dyshuar si autor i veprës penale vrasje me dashje. Ahmed Doda, 52 vjeç, në cilësinë e drejtorit të shtëpisë së pushimit të Ministrisë Brendshme, i dyshuar si autor i veprës penale shpërdorimi detyrës. Rushdi Xheka, 79 vjeç, në cilësinë e ndërtuesit informal në objektin Hotel Miramare, ku humbën jetën dy shtetas, i dyshuar si autor i veprës penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese. Abdullah Osmani, 61 vjeç, në cilësinë e ndërtuesit informal të legalizuar më vonë në mënyrë të palishme në objektin Hotel Tropical,
ku humbën jetën dy shtetas kosovar, i dyshuar si autori veprës penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese. Dëfrim Celami, 44 vjeç, në cilësinë e specialistit që ka përpiluar aktin e ekspertimit teknik në objektin 64-sh, i cili ndodhet në lagje numër 6, ku humbën jetën dy shtetase, i dyshuar si autori veprës penale shpërdorimi detyrës. Nevjana Isufi, 45 vjeçe, me studion e saj private artonte projekte fiktive, e dyshuar si autore veprës penale shpërdorimi detyrës dhe falsifikimi dokumentave. Grupi posaçëm, në drejtimin e prokurorisë së rrethit Durrës, po vijon punën për dokumentimin e plotë dhe nxjerrjen e përgjegjësive për personat përgjegjës për çdo rast që është evidentuar si pasojë e tërmetit të datës 26 nëntor. Ndërkohë, vijon puna e pandërprerë në teren për gjetjen e ndalimin e personave të tjerë për të cilët prokuroria ka lëshuar urë ndalimi, por për arsye hetimit nuk i bëjmë me dije gjeneralitetet e tyre. Theksojmë faktin se disa prej personave për cilët prokuroria ka lëshuar urë ndalimi janë larguar jashtë shtetit menjëherë pasi ra tërmetin datën 26. Policia e shtetit kërkon mirëkuptimin e medias në transmetimin dhe nxjerrjen para kohë dhe të pakonfirmuar lajmeve për urdhë ndalimet, pasi këto lajme dëmtojnë hetimin dhe përrilloj përbëjnë vepër penale. Në kuadër të transparencës me median dhe publikun, policia e shtetit jep informacion zyrtar të konfirmuar dhe nga prokuroria respektive, ku lajmi ka të bëjë me vimësin apo cënimin e hetimit. Policia e shtetit garanton qytetarët se është tërësisht e vendosur dhe përkushtuar për të garantuar rendin dhe sigurinë, për të luftuar krimin, organizuar atë ekonomiko-financiar duke çuar para drejtësisë persona të përgjegjës. Falenderojmë qytetarët për besimin dhe bashkëpunimin e deritanishëm dhe i ftojmë sërish që denoncojnë në 112 në komisariatin digital çdo palishmëri duke garantuar anonimatin dhe reagim të shpejtë dhe të paanshëm. Menjëherë pas tërmetit kryera nga policia gjyqësore ka filluar kryesisht procedimin penal numër 2466. Ky procedim është regjistruar fillimisht për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe ndërtimit paligjshëm dhe në këtë fazë të hetimit, pas kryerjes së veprimeve hetimore intensive, të cilat kanë një natyrë shumë komplekse, bëhet fjalë për një procedim penal i cili hetohet për herë të parë, ka bërë të mundur nxjerrjen e urdhrave të ndalimit për 17 raste dhe po hetohet dhe në vijim. Gjithashtu është çmuar në këtë fazë të hetimit që ndaj disa prej këtyre shtetasve të regjistrohet emri për sa i përket veprës penale të vrasjes e kryer me dashje indirekte. Hetimet, siç ju tham, vazhdojnë dhe janë kryer hetime shumë të shpejta. Siç tha dhe drejtori, disa prej tyre janë larguar më njëherë pas rënjes së tërmetit, kështu që nuk ka të bëjë me vonesën në nxjerrjen e urdhrave të ndalimit.